Skeli mash, për çfarë keni dal sot? Unë të marr bukë, të marr presh, të marr banane, të më nevojë. Ke dal për ushqime? Po, edhe për zacavate. Po lëvizet e pa nevojshme i ke shmangur? S'kam ku të vete. Pa nevojshme shtot, tash për se, ku të vete? Ngorë të qeni. S'kam ku të vete. Këtu të marketi si me ndonë ju, a respektojnë distancat ma që sa ju keni parë të paktën? Aj, sa kemi parë, ja, me një metro distancë, më shumë. Ka që, shku të vaq, ka që vend të shku. Ndërkohë, ju tani që parë po prisni? Unë po prisë radhën, ti një metro e ca lakë, ka që. Ty, të marë e punë që ka shpi. Një apel për të gjithë qytetarë të Korçës sot keni? Të gjithë qytetarë? Ti shmangemi sa më shumë kësaj koronavirusi që nga zënë dhe zbatojmë rregullat. Faleminderit. Kjo është presoja. Larkë së mund. Qëfar po prisni? Ushqime, ushqimaret. Vetëm për këto dilni nga shtëpia, vetëm për të blerë ushqime? Po, na duhen bukra ushqime, tera duhen shtëpia i do. Oraret e tjera. Gjatë oraret e tjera, nuk jo, jo, na duhen oraret e tjera. Topet e grane. Vetëm e grena, goja, në dhirë, pazari. Ta një qëfar për prisni këto? Po, radhën. Po, radhën, kur të ta jene. Po, respektoni radhën? Po. Mendoni se respektohet radha këtu? Respektohet, respektohet, se tash merrim vesh një respekt. Faleminderit. Gjeni e pyetë ti. Jo, ne i lëmë vetë. Gjeni në fund çfarë të bëjmë? Po pse? Se erdhi ti në fund çfarë të bëjmë? Po jo me. Ora ishte në orën 1. Unë e kam orën 12. Po njerë në që ndodhë, ti më...